Si që anonçuam pak më herë, do të kemi në këto momente një lidhje të drejt për drejt me gazetarin e Supersport, Gjergji Stefan. Gjergj, përshëndetje. Përshëndetje dhe shpresoj shumë që këtë radhë fatkeqësisht të jemi nisi për diçka negative dhe vendimi përfundimtar të jetë si gjithnjë në mirë të futbollit, pavarësisht se në fund kush do të luajë. Gjithsesi, çfarë rrezikojnë në skuadrat Gjergj tashmë që Federata Shqiptare e Futbollit do të nisë hetimet për ndeshjen Bylis Tirana? Okay, duhet të jemi pak të kujdesshëm në mënyrën se artikulohemi, sepse jo detyrimisht një hetim do të thotë faj. Dhe patjetër që është një temë shumë delikate dhe për te emocioneve të gjithë kujt duhet të përqendrohemi dhe të flasim me rregulla, ligje dhe fakte konkrete. Prej 5 vitesh të Federata Shqiptare e Futbollit dhe shoqëse të gjithë federatat evropiane dhe botërore kanë miratuar me 100% votave në statutin e saj rritjen e një komisioni etike, e cila paraqiton që pavarësisht se nuk ka fakte konkrete, por në bazë indicies dhe në bazë logjike, ky komision mund të konstatoj komplot të rezultateve të ndeshjes së futbollit, veprime të paishme të skuadrave të fush, pra tolerime, trukime dhe një farsoj gjëra që lidhen me këtë aspekt. Në fund të komisioni etike ka tavën që të marrë një vendim përfundimtar në bazë të statutit, vendimi i cili është i apelueshëm, por është i pakontestueshëm në aspektin parimor. Në të shkuarën ka pasur faktën 5-6 rasti që Federata Shqiptare e Futbollit dhe Komisioni Etikës pasaj kanë konstatuar ndeshje me shkelje parimore, të konsideruara si komplot, sidomos për efekt luftimesh, dhe deri tani vendimet e marra kanë qenë me gjoba për klubet përkatëse, faktën 3 raste dhe pezullim me disa lojtarë. Kjo është më pakta që klubet mund të rrezikojnë, por Komisioni Etikës ka thënë që të marrë dhe vendime madhore, siç mund të jenë edhe heqje pikësh për skuadra, zgjidhje një nga kategoria më poshtë dhe gjoba të majme. Ka një evazivitet jo absurd të kuptueshëm, sepse Komisioni gjykon në varësi të rastit të fanave, situatës dhe vlerës së dëmit moral që është bërë. Po, UEFA e ka dënuar në të kaluarën Skënderbeun nga luhatja e koeficientëve. Mund të jetë një arsye që skuadrat shqiptare të bëjnë sërish pjesë e hetimeve ndërkombëtare? UEFA nuk ka dënuar vetëm Skënderbeun nga, le të themi, nga shumat e vëna dhe lëvizjet e çuditshme të koeficientëve, vetëm nga njëri ka i basteve, ka dënuar disa skuadra për arsye të tilla, por Skënderbeu është padiskutim dënimi më i madh që UEFA ka dhënë për 10 vitesh mos pjesëmarrje dhe dënimet e tjera duke qenë të vogla kanë kaluar pa ndonjë rrëmim të madh mediatike. Ashtu si kundër UEFA në shkuarën ka dënuar dhe sjellje të individëve të caktuar me lojtarëve të rënjeve dhe presidentëve që ka konsideruar jo etike. Nga presidentët, nga përvoja dhe një informacioni që kam, UEFA në përgjithësi nuk merr vendime madhore në lidhje me aktivitetet lokale, pra kur aktiviteti nuk është ndërkombëtar. Kjo do të thotë UEFA është gjithnjë e shqetësuar dhe është suport i madh për Federatën Shqiptare të Futbollit dhe Komisionin e Etikës pasaj. Por në fund, vendimi final në lidhje me atë që ndodh në një ndeshje të një kampionati vendase në liga apo federata vendase. Pra, këtu nuk kemi të bëjmë një hetim ndërkombëtar, nuk do të kemi as në paktën në pikpamje në lidhje me një vendim ndërkombëtar, por sigurisht do kemi një vendim komisioni etike i cili është strukturuar dhe ideuar nga organizma ndërkombëtar dhe i unifikuar në mënyrën se si i gjykon dhe i merr vendimet përkatëse. Po, Federata Shqiptare e Futbollit nga ana tjetër mund të dënoj vetëm duke u nisur nga luhatja e koeficientëve? Federata Shqiptare e Futbollit dhe Komisioni i saj etikës mund të dënoj jo vetëm nga lëvizja e koeficientëve, pra mund mos kemi fare lëvizje koeficientës, por kemi sjellje të dyshimit të fushën e lojës, kemi indicie të tjera, kemi prova ose gjysmë prova, deklarata të thëna në media, lëvizje të çuditshme lojtarëve në fushë, sjellje të çuditshme trajnerëve. Bëhet një raport nga inspektorët e Komisionit Etikës, dhe më pas, qoftë edhe pa pasur një provë konkrete që është dëshmi apo telefonat, Komisioni Etikës pra Federatës, sepse kur themi Federata, nuk Federata vetë nuk merr dot asnjë vendim, është Komisioni Etikës që merr vendimet, po mund të marrë vendime ashtu siç ka marrë në 5 sezonet, në 5 sezonet e fundit ka marrë të paktën 4 herë vendime mbi klube dhe futbollistë të kategorisë superiore dhe kategorisë parë, por duke qenë se këto vendime deri tani nuk kanë qenë as me zbritje pikësh, as me zbritje kategorie, por vetëm në nivel gjoba që prezullim lejtarësh, jo ona gjithashtu nuk e qenë shumë në madhe. Gjergji, falemderit për intervistën. Falemderit dhe u.